Lart janë okej. Ju tha? Nga një orë në urë, tha, fërko, fërko, s'bëjnë as shkumë atë gjë. Vetëm lëng i kuq. I shkreti. Ja, doni ty që ta hate një vençë. Ja, urdhëro. Çfarë monstrësh jeni për zotin. Zgallat. Aha, edhe? Që u bënë një gjë tjetër të shishe? Gjë tjetër, ku? Të shishe? Jo, ishin kështu tema Sociale. Jashtë loje, po. Ose, do të thënë, okej, edhe ca brenda loje, prapë sërish shumë sociale. Po. Më mirë. Më Mari mirë. që më është qepur shumë apo. Për? Po. Për? Për Aleancë. sinqeriteti. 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 Që ti je i sinqert. Që s'jam. A, të është qep për keq, më duk Po, se po. të është qep të është Ja. ngjit. Po se, e ka ai, me më thënë, miku Mirit është armiku im, dhe tashmë edhe miku im është armiki i Malit, kupton? Jo, thot Mali këtë. Të gjithë miqtë e Mirit janë armiqtë e Malit, dhe tani më kam përshtypjen që të gjithë miqtë e mi, apo njerëzit që unë raportohem këtu, duhet të jenë po Po, prapë. në qoftë se ndajmë në 100% kohën që kalojmë Mirit dhe Stinës, jam 90-90. Do. Ta në llogarit e... Ti thua më fshiu tekstin, kështu që. Që thua më? Tani, shiko, unë nuk e marr një gjë personale se nuk Ja, Është pa dakord. vlerë. Shiko, është pa vlerë. Është pa vlerë në sensin që unë të zemrohem me këtë. Kupton? Po është disrespectful, shumë, është shumë disrespektuese. Ti thua vlla, ky është vargu jot, s'më pëlqen. Faleminderit. Tak, i vizën. Merr letër të re, bëj çfarë dush. Kupton? Vargu jot, ky, ti kështu. Ç'ke tha se nuk është një këngë e jona jashtë. Këngë e jona jashtë. Këngë e jona jashtë? S'ka për të ndodhur ndonjëherë. So, E, se di, pastaj ngela në këtë vazhdën e këtyre mendime, mbi mendime, ëh. Po tani, pse si je sinqert ti sipas orakullit? Sepse janë ca gjëra që nuk fliten kështu haptazi. Edhe përpiqem me thënë sa më thjesht për të dhe s'kupton gjë. Ah, se jo situata djeshme që më thonë dje, e lexova çfarë po bëni. Okej, çfarë po bëjmë? Ah, e kuptojnë të gjitha nga fytyrat. Okej, çfarë fytyrash? Jo, s'ka nevojë, e ditin shumë mirë ti që unë e kam kuptu. Okej, e ke kuptu. Që do me të thënë? Ok. Ok. Okej. Shumë është energjia e çuar dëm. Më mirë atë energji e jap Florit, mos është robi ri. Kupton, prodhon dinamika të reja, të jap Malit, vazhdoj me të njëjtat gjëra, edhe pastaj në fund fare të më thotë se ti mbajta anën e mirë. Oh, ndro kasetën o burr. Se di. S'kam Edhe Po di, jam pak kështu se di që ndodh mas shtunës. Si? Nuk e di që ndodh mas të shtunës, si nëse ikën Gjini, si nëse ikën Selin, se di, shumë e paqartë gjë. Qa halli ke tani, konkret? Qa të blun? Se di, ndoshta bëra gabim, ndoshta. Për qa? Por Shiko, se po ta them kështu se nuk di si ta them në shqip, po unë si piange sul latte versato, nuk ke ç'a bën. Jo, dakor. Më nuk ke, jo, të rikthehesh te akuariumi. Jo. Ah, uroj Jo, që jo. po flas për gjë tjetër. Po flas për tani që isha me Kesin këtu. Me Kesin. Po. Dhe? Dhe praktikisht dua të zbuloj nesër planin e Mirit të gjithëve. Do të zbulosh gjithëve planin e Mirit. Kush është plani i Mirit? Unë nuk e di. E di që s'e di. Nuk e di. Po më thuaj. A ke fol me njerëz tjerë, a thuaj dot? Po. Ideja është që të shpëtojnë nominimet, të kemi zarf të zi. Po, dikur sakrifikohet, po. Dhe ideja me vënë sherr të rinjtë me njëri tjetrin. Me vënë në sherr të rinjtë me njëri tjetrin, duke i fryrë çik situatat.